Pra, miq të nderuar, këtu edhe kështu përfundon emisioni në Radio Jashtëtokësorin, duke ju lënë me një mbrëmje të mirë dhe duke ju shoqëruar me këtë hit planetar, pra të shekullit 21. Të shoh shenja, do të hezitë gjaku të roma dhe e bëlluja kur atë shoh. Të shoh shenja që energjin të pin si qajin. Do ma dare do i qërë mali. Do që shitën shtrejt por nuk bajna sa samari. Do legena e do përfitur zrasti. Të që kesh përdorin fjalën si lepurin zërgari. Do lopata e grabuja zoni. Do që helmin e vejnë e kapin për ka pistoli. Do që edhe vete ju duket si kem me malli. Do që mbështetën për kashte e për mullari. Deri kur ma do të halli. Deri kur ma do t'jeni e shani. Deri kur ma do ju mbaj kanari. Deri kur shkon ky inati ju a i mor lali. Të shushunja do thithë si të gjakut. Do robota kali e do lëkura gjapi. Të shushunja që energjin ta pin si qajn. Do makare do i qërë mali. Do që shitën shtrajt, por nuk pajna sa samari. Do legena e do përfitues rasti. Do që kish përdorin fjalën si lepurin zakari. Do lopata e grabuja zani. Do që helmin e vrejin e kapin për kapastalli. Do që edhe vetja ju duket si këmbë madhi. Do që mbështetën për kashte e për mullari. Deri kur ma do të valli. Deri kur ma do t'jeni e shani. Deri kur ma do ju mbaj kanali. Deri kur shkon ky inati ju a i marrë lali. Deri kur ma. A dini se qka është stacioni? Notoni ju aty ku nuk duhet notoni. Me gojën plot s'di as qysh po mund folni. Po folni e sa doni folni. Edhe rastin edhe venin shfrytëzojeni, keq përdorojeni. Vazhdo në vallën, hiq mos ndaloni, hiq mos pushoni. Se dikur patjetër lodhët me ju edhe shejtani satani. E ju lën pa qëllim e cakton ku lejnë në ndaj hudani. E aty ku ju pëlqen mizave përfundoni. Ju shushunja, ju thithes energji e gjaku, ju fleshkezën ndoshi ali asi jashtë toksori. Të shushunja, ju thithes energji e gjaku. Ju flet shkezën ngoshi, alias jashtë toksori.